pasi diskutuam për anën morfologjike të gjethes, do të shohim tani ndërtimin anatomik të gjethes, ose ndërtimin e brendshëm të saj. Nëse do të bënim një prerje tërthore të një gjetheje, do të shikonim në mikroskop një pamje të tillë. Në sipërfaqe të gjethes, ndodhet një shtresë dyllore që quhet kutikula, e cila pengon avullimin e ujit nga gjethja. Nën kutikulën ndodhet epiderma e sipërme dhe epiderma e poshtme, me qeliza të puthitura. Qelizat e epidermës nuk kanë kloroplaste, dhe kjo është një përshtatje që ka gjethja, me qëllim që klorofili të mos pasqyroj rrezet diellore, por ato të depërtojnë deri në mesin e gjethes që quhet ndryshe mezofili i saj. Në epidermën e poshtme, vihen re disa struktura që quhen gojza. Ato gjenden më shumë në këtë epiderm se sa në epidermën e sipërme. Edhe kjo është një përshtatje që ka gjetja për t'i vendosur gojzat tek bimët toksore, kryesisht në pjesën e poshtme të gjethes, me qëllim që të avulloj sa më pak ujë, sepse pjesa e poshtme e gjethes a preket më pak nga rrezet diellore. Gjithashtu, midis dy epidermave, të cilat përfaqësojnë indin e mbulimit tek gjethja, ndodhet mezofili, i cili përfaqësohet nga parenkima gardhore dhe parenkima sfungjerore. Të dyja këto parenkima janë pjesë e indit të thellësisë, tek bima. Po pse quhet parenkim gardhore? Sepse siç e shihni, qelizat e kësaj parenkime janë të gjata dhe të puthitura si gardh. Prandaj kanë marrë këtë emër. Pjesa më e madhe e fotosintezës kryhet në pikërisht në parenkimën gardhore, sepse ajo është shumë e pasur me kloroplaste. Nën parenkimën gardhore është parenkima sfungjerore, me qeliza të rrumbullakosura, të ralla, me hapësira midis tyre të mbushura me gaze, oksigjen, dioksid karboni dhe avuj uji. Me qënë se është simepore, si në rasin e sfungjerit, ajo quhet parenkim sfungjerore. Zgavrat ajrore të kësaj parenkime shërbejnë si rezervë për gazet që i duhen bimës dhe pikërisht për oksigjenin. Dhe oksigjeni pasi rezervohet në këto hapësira të parenkimës gardhore, del jashtë në përmjet gojzave, ndërsa gazi që hynë në këto hapësira është dioksidi i karbonit. Ndërsa, indi përçues në gjethe përfaqësohet nga nervura. Në prerje tërthore, nervurat duken në formën e një rrethi, ku brënda tyre ka inde të ksilemës, gypa të ksilemës dhe gypa të floemës që përçojnë përkatësisht lëndën e papërpunuar në ksilem dhe lëndën e përpunuar në floem. Theksuam që në pjesën e poshtme të gjetheve në bimë toksore, ka më tepër gojza sesa në pjesën e sipërme. Por çfarë janë këto gojzat? Si formohen këto? Gojzat janë struktura, ose pore, ose hapësira, që formohen midis dy qelizave
në formën e një fasuleje që quhen qelizaroje. Gojzat hapen dhe mbyllen në varësi të kushteve dhe kërkesave që ka bima për gazet apo për avujt e ujt. Cili është mekanizmi i hapjes dhe i mbylljes së gojzave? Nëse bima ka marrë shumë ujë nëpërmjet rënjeve, atëherë uji do të ngjitet deri në gjethe dhe përmes osmozës futet në qelizat roje. Qelizat roje bymehen, largohen nga njëra tjetra dhe gojzat hapen. Por kur hapen gojzat? Gojzat hapen gjatë ditës. Ato janë hapur kryesisht gjatë ditës, pikërisht për të futur dioksidin e karbonit dhe të kryej fotosintezën dhe përmes saj të shlirohet oksigjeni dhe që del pikërisht përmes këtyre strukturave që ne i quajmë gojza. Po, si mbyllen gojzat? Kur bima ka pak ujë në trupin e saj, atëherë gojzat mbyllen, sepse uji del nga qelizat roje për në qelizat përreth tyre, përsëri përmes osmozës, qelizat roje të kurren, afrohen me njëra tjetrën dhe gojzat mbyllen. Gojzat mbyllen natën, kur nuk ka dritë dhe bima nuk ka interes që t'i mbaj ato hapur me qëllim që të avullojnë ujin, dhe mbyllen në ditët e nxehta për shkak të procesit të transpirimit, meqense në ditët e nxehta potenciali ujor në ajër është më i ulët se potenciali ujor në gjethe, prandaj që të mos dalë uji, mos avulloj uji, bima i mbyll gojzat dhe ruan ujin për proceset jetësore të saj. Por gojzat mbyllen edhe në ditët me erë. Në ditët me erë të fortë, gojzat mbyllen, sepse era e than ajrin, dhe kështu uji do të dalë nga bimët drejt atmosferës. Kjo është arsyeja që gojzat mbyllen pikërisht në ditët e nxehta dhe me erë.